Propozimi për hartimin e një kodi të ri penal pritet i nështrohet një diskutimi të gjërë publik. Si pas Ministrit të Drejtësisë Ulsi Manja, në institucionin që ai drejton është dorëzuar një draft për kodin e ri penal që reflekton edhe 61 direktiva të Bashkimit Evropian. Ka një draft, një produkt të një grupi pune që është dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë, që do të duhet të nështrohet një konsultimi të gjërë publik, reflektohen sot në atë draft pune 61 direktiva të Bashkimit Evropian në fushën penale. Manja tregoi mbështetjen edhe për prokurorët e posaçëm që nëpërmjet drejtuesit të SPAK Altin Dumani i kërkoi Këshillit të Lartë të Prokurorisë që ata të kenë mundësi të rikandidojnë për një mandat tjetër 9-vjeçar, ndryshe nga sa parashikon Kushtetuta. Sot Kushtetuta ka këtë parashikim. 9 vjet pa drejtë rizgjedhje. Por Pristi, ata janë në vitin e 5 të ushtrimit funksioneve të tyre, në momentin që do të shtrohet për diskutim kjo kërkesë e tyre, nëse do të shtrohet kjo kërkesë e tyre, sigurisht jeni të bindur që si ministri i drejtësisë, dhe si ligjvonës, pa diskutim që unë jam krahun e prokurorëve. Ministri i drejtësisë Ulsi Manja ka prezantuar të premten rekomandimet e Këshillit të Ministrave për prokurinë e përgjithshme në luftën kundër kriminalitetit përgjatë vitit 2024. A i kërkoj rritje të pavarësisë së prokurorit gjatë ushtrimit të ndjekjes penale, si dhe forcimin e luftës kundër korrupsionit apo dhe krimit të organizuar.